Shpallja e vjosës parë kombëtar ka rritur edhe pritshmëritë për një zhvillim akoma edhe më të suksesshëm të sektorit të turizmit për zonën e Përmetit. Përfaqësues të sektorit të turizmit në këtë qytet shprehen se kjo do të sjellë mundësi të reja në zhvillimin e zonës, duke zgjeruar mundësitë për përfitime ekonomike për banorët. Por sipas tyre, për të arritur këto benefite duhet që aktorët, faktorët dhe operatorët e këtij sektori të kenë bashkëpunim mes tyre për të zhvilluar ekonominë. Po sigurisht që jehona që i është dhënë lumit të vjosës është ka qenë një jehon shumë e madhe e cila është kthyer në një gjë shumë pozitive për Përmetin, po dhe për të gjithë pjesën që lag lumi i vjosa. Gjë që sjell si rrjedhoi një numër shumë të lartë vizitorësh dhe turistash. Kjo nuk është një rastësi, po nga studiusët e huaj që kanë qenë dhe nga organizata mjedisore Patagonia, lumi i vjosës ka një ekosistem shumë të pasur, një florë dhe një faunë jashtëzakonisht shumë të pasur që shërben si interes shumë i madh për turistët, kryesisht të huaj. Sigurisht nuk mund të lë pa përmendur edhe pjesën e shfrytëzimit për aktivitete ujore, siç është rafting edhe kajaku në lumin e vjosës. Është një interes shumë i lartë që do t'i shërbejë direkt ekonomisë lokale. Po sigurisht që Përmeti tashmë është konsoliduar si atraksion turistik dhe numri sigurisht do të jetë më i lartë se sa viti që lan pas. Ne pretendojmë të paktën një dyfishim të numrit të turistave. Kjo edhe si rrjedhoi e marketingut që po i bëhet mbar trevës së Përmetit, jo vetëm brenda Shqipërisë, por edhe në mediat më prestigjioze ndërkombëtare. Vjosa, lumi i fundit i egër në Europë, është shpallur zyrtarisht parë kombëtar me një sipërfaqe totale prej rreth 12.727 hektar. Ai nuk do të mbrojë vetëm lumenjt, por pritet të kthehet në burim të ardhurash, pasi ofron mundësi të mëdha për ekoturizëm dhe për përfitimet e tjera ekonomike për njerëzit që jetojnë në rajonin Përkatës.